Vesh drosën ma shit mirë. Predin kom, ti koncentrosh. Se s'po qëtë t'i qka në kom në ashtë zinjër t'i qka. A petë bre, ose u matë. Do di ovo s'ta mundë. Edhe pak më pushtë. Ti të komë s'farrohesh? S'farrohesh. Hajtë, nërë, nërë. Që është farrohesh? Ku me t'i shqit më sporit? Sa, se në shti... Hajtë, shumë. Pesh notit e pushtë, ha? A të shumë. Rarite që jo më lovë në otojës. Pajte jo, su që sadë, Ha dej, o atër gjerë se të në qizu në në një kosë. A me të qitë pekome, a pe shpine, pekome të kosë. Edo mës një hesë një. Arba, të dirë këtë onë e pëne, mësëm shte. Maj, Arba. Kape, qëtja, qëtja. Epa! A mi jek? Jo. Epa, pa! Hajde dhe sa ta. Kiqë kymë ashtë ta. Qaj, qaj. A jeku? Eqë. Alhamdulillah, nimi killa. Eqë pe kombe mas pari. Ta tal dole, mos u gutni. Vesh ka dole. Ka dole. Ka koma, ka koma, qashtu. Kakoma, kakoma! O, për më! A me nol! Alhamdulillah! Po e që atë rohë, me kom një që!